Shërbimi stomatologjik pranë njësisë vendore të kujdesit shëndetësor Pogradec ka përfunduar depistimin në shkollat e bashkisë. Këtë vit në agjendën e depistimit janë përfshirë kopshte dhe shkollat e disa fshatrave të largët, në të cilat ashtu siç pohon e Visnaço, mjeke stomatologe pranë një VKSH janë konstatuar problematikat më të mëdha të shëndetit oral. Ne mbaruam depistimin në të gjithë bashkinë e Pogradecit, ishte një punë shumë e madhe nga personeli stomatologjisë të një VKSH-s Pogradec. Është shumë e rëndësishme të depistojmë problematikat, sidomos tek fëmijët e vegjël që ju ndrojnë dhëmbët dhe nuk e din akoma. Në fshatrat që ne nuk i kishim depistuar më përpara, pam që kishte problematika shumë të mëdha, sidomos tek gjigjashtat. Kishte nxënës të cilët nuk kishin vajtur asnjëherë te dentisti, nuk e dinin si përdorë as furça e dhëmbëve. Kjo jo për fajtë të tyre, ndoshta. E Visnaço bën me dije gjithashtu se të gjithë nxënësit të cilët kanë nevojë për shërbimin stomatologjik, por për arsye të ndryshme nuk mund ta marrin atë në klinika private, mund të paraqiten pranë një VKSH-s për ta marrë atë falas. Pam një dëshirë shumë të madhe tek fëmijët për të ditur më shumë informacione, për të pasur një mundësi për të ardhur, dhe kjo qendër e re që u hap këtu pranë një VKSH-s është një zgjidhje shumë e mirë për shumë fëmijë të cilët kanë problematika, dhe sidomos për prindrit që smunden dot që të shkojnë në një klinik private. Depistimi stomatologjik u zhvillua përgjatë gjithë vitit shkollor 2023-2024.